Por a mund tjot një kërkes dhe një instrument i më huar i opozitës në të teta rastet, në të teja kërkesat, në fakt edhe progres raporti e ka këtë shqecim, por në dërdo tjera përves si ufton për dialog, Progress duke raporti... se edhe faktorin ndërkomtar, për faci diplomatike, por edhe në kanale indirekte, duke se ua kanë shpreur shqecimin dhe i rritimin që nuk po i pranoni Komisionet e Timore. Êshtë të vërtet? Tani, unë, unë nuk kam uh, uh, akses në kanalet indirekte dhe nuk e di se Ju e një kërë minister, se gjithës si keni akses. Filave kanale indirekte i referoni ju. Gjithë mund po flasë për faktore ndërkomtare, cilë është i shqetsuar që nuk po e plësoni këtë kërkes të përsëritur të opozitas në emër të cilit edhe po e shkaton disabilitetin institucional. Mua personalisht nuk nga ardhur asin shqetsimi kësaj natyre dhe mbit gjitha progres... Uh, por ju e keni lezuar progres raporti? Po, progres raporti e konstaton këtë si fakt, por nuk jebë gjykim nëse këto komisione timore duen ngritur, apo nëse këto komisione timore së duen ngritur. Jo, por e qua një instrument pa më shumë të opozitave. Pa tjeder, ashtu e qua e me dhe ne. Por, ama nuk i pranoni ato. Por, një instrument i pa shumë i opozitës në respekt të kushtetutës dhe të ligjit. Jo një instrument i pa shumë i opozitës, si mund të konsiderohet nga këto opozita, i pa mohushëm edhe instrumenti i përdorimit të flakadanve apo dhe indezis jarit.